sqaroj Baby Gjin, mos u bë fëmijë, nëse ke bë gabim sqaro. Jo, hajde hiç, s'kemi nevojë me majtë dur. Çfarë është kjo me majtë dur? Imagjino, sqarimi i rëndësishëm për i por. Po, normalisht do jetë se ma keton mu në gojë, çfarë të tani? Jo, Vela, mundesh me ikë të lutur ti? Po shkoj. Natën e mi. Natën Krusi. Me ato fjalë që më ke thënë. No, Lena, ti Lena për ato fjalë. Jo, mu babi ma ka lënë një amanet, mu nuk manin t'ja jertan kula kushe. Une e kam babin alla gjallë, edhe s'ka dal bur me më thënë ato fjalë. Jo Gerti që ka thënë pakten e ka disrespektu të gjithë. Ti personalisht ma ke disrespektu mu. Hala e kam unë e babin gjallë, e kupton. As ti as kurkush, nuk mundesh me më thënë ato fjalë. Ke bë gabim, thuj më falë dhe e kupton marë. Të bëj një pyetje. Qa halli ki? Halli kam se ma keton një fjalë që une nuk e presë dhe nuk e akseptoj për asnjëni. Une isha të tallë për ajo gjë masi kemi hangër grosh, e tash Luizit, kur kemi flejt me tanin. Ti më the në goja jote. Po ikë. Po si po ik jo, qa është kjo po si po ik? Kjo gjë me se ka thënë për shaka me Baby G, qa ki? Jo, ai do merret me këtë gjë. Po qa ka thënë se? Do merret me këtë gjë. Me të pjertë në ftyrë, ka thënë. Po si kam thëmë, se kam thëmë fare. Di, ma për se si është një veti. Pse futesh të Se ka thënë? Ka thënë për shaka me bëneshta. Se kam thëmë, se jam idiot. Pse futesh të Rogerti? Okej, se ka thënë. Po se jam idiot. Se ky tallë me musu. Asi nuk e beso këtu që kam thënë atë fjalë. Unë të ti nuk do me thonë? Se prap nesër do qojmë. Unë kjo do i qoj deri pikë fundit. Ose i bën gishtat kështu me bënesh. Ose i bëjmë me gishtat I'm not speaking to you, I'm speaking to him. Ose i bëjmë me him. gishtat kështu sa është rrugë. Babi im është në Allah gjallë, nuk e kam babi vdek me ardë ftyra jote dhe ftyra ati mu me më bë këto gjëra, ta e kupton? Ja, mos nam se jena... Lenam, ti vetë lenam, jam të fol me tani. Me tani, ti pakten ke disrespektu të gjithë shpi, hajt për ti. Bë ti, qa pat e ti? E lëshove.